po mendon të marrësh drogë? E po mendoj edhe një herë. Sipas disa studimeve, kur ju merrni drogë, ju vuani dy fish. Funksionimi normal të mëlçisë, probleme serioze me veshkat, djegje të vazhdueshme të syve, ose dëmtimeve të muskujve të trupit. Ende po mendon të marrësh drogë? Ndoshta nuk duhet të mendosh më. Asnjë drogë nuk është e sigurt për shëndetin. Thjesht thua jo. Ej, kemi gjetur drogë përfundjavë. Do vish? Njerëzit vdesin nga droga. Jo, faleminderit. Shihemi më vonë. Ajo, u kthye përsëri në jetë. Mund të bëj dhe unë të njëjtën gjë. Hey, vajza, ndërrova mendje. Do vi. Njeri këto. Macja ka 9 jetë, ti ke një. Nëse ti merë drogë, nuk e asë janë. Në kuptimin e gjërë të fjallës, përfshinë të gjithë ato substanca legale dhe ilegale, të cilat ndikojnë në mënyrën e kuptuarit të botës, mendimit, të ndjerit, perceptimit të një personit. Kur njerëzit flasin për drogën, ato zakonisht ju referohen drogave ilegale, të cilat mund të janë marihuana, kokaina, heroina, droga psikedelike, janë LSD, ekstazi. Por fakti që një drogë është legale ose ilegale nuk do të thotë që është e mirë apo e keqe. Të gjitha drogat ndikojnë në mënyrën e të menduarit dhe të perceptuarit të botës nga një person. Dëmët që shkakton një drogë të një përdorues, i rregullt kanë natyrë ekonomike, kanë natyrë sociale, komunitare, dhe gjithë përfshirëse shoqërore.